Banka Evropiane Investimeve, krau financuesi Bashkimit Evropian, ka në fokus të investimeve të saj për parësit e blokut për vëndet që kërkojnë të anëtarësohen në të. Albania is of course part of the enlargement strategy, so... Shqipëria është padyshim pjesë e planeve të zgjerimit të Bashkimit Evropian, transporti, diversifikimi burimeve të energjisë, përmirësimi e efikasitetit të rrjeteve ekzistuese, por edhe mbrojtja e mjedisit dhe furnizimi me ujë të pishëm janë përparësitë tona. These are the priorities for us. Me krizën e COVID-19 që ka goditur ekonominë, Banka Evropiane e Investimeve po ju vjen ndihmë vendeve të rajonit për të përballuar pasojat duke përqendruar mbështetjen e saj tek ndërmarrjet e mesme dhe të vogla. In Albania we were able last year to disburse. Në Shqipëri ne dispurzuam vjet deri në 22 milion euro në portofolin ton ekzistues dhe mobilizuam burime shtesë për ndërmarrjet e vogla dhe të mesme që u prekën nga kriza dhe që kishin nevojë për burime likuiditeti për të mbijetuar. Ne po rrisim madhësinë e financimit për firmat e mesme dhe të vogla, megjithëse ato kanë qenë sektori kryesor i aktivitetit të Bankës Evropiane të Investimeve dhe përbëjnë 30% të portofolit tonë. Portfolio. Zoti Bragonzi ishe masat e marra nga qeveria shqiptare si të përshtatshme, megjithëse ende nuk mund parashikohet sa do të zgjasë kjo krizë. I believe that the answer of Albania to Shqipëria dhe vendet e tjera që varen nga turizmi kanë vuajtur shumë si pasojë mos realizimit të ardhurave nga sektori turizmit, por edhe remitancat. Megjithatë, ka një strategji të drejtë për të rigjalluar ekonominë. Nuk shohë në një tregues që të sugjerojë që kjo nuk do të ndodhë. Megjithatë, nuk është e mundur të parashikosh me saktësi se çfarë do të ndodhë me pandeminë. Jemi ende në mes të stuhisë dhe ende nuk kemi dalë prej saj. Pra është e vështirë të bëjmë parashikime dhe të shohim se si ekonomia do të dalë nga recesioni i vitit kaluar. Really rebound after the recession of last year. Së bashku me Bashkimin Evropian, kjo bank ka rritur financimet e saj duke investuar 1.7 miliard dolar nga paketa prej 3 miliard dolarës që BE-ja ka vënë në dispozicion për të mbështetur projekte në sektorët e shëndetësisë dhe atë privat duke rritur linjën e kreditimit për bankat komerciale. Aktivitetet e investimit kësaj banke po përqendrohen edhe në tranzicionin drejt një ekonomie më të gjelbër dhe diversifikimin e burimeve të energjisë. One of the key success for me. Një nga sukseset e rëndësishme për Shqipërinë ka qenë strategjia për të zhvilluar energjitë ripërtëritshme dhe për të diversifikuar burimet e energjisë. Në Shqipëri jemi duke punuar për një projekt të rrjeteve hekurudhore veçanërisht në korridorin 8, ku po mbështesim punën për zhvillimin e një rrjeti hekurudhor nga Durrësi në kufirin e Maqedonisë së Veriut. Ne po mbështesim Shqipërinë edhe në projekte për mbrojtjen e mjedisit, veçanërisht për parandalimin e përmbytjeve. Vitin e kaluar miratuam financimin e modernizimit të rrjetit të shpërndarjes së ujit për qytetin e Tiranës. Financing for the city of Tirana. Ndërsa vendit i është dashur të ndjekë një politikë më të kujdesshme fiskale për arsye të borxhit të lartë publik dhe kufizimeve të diktuara nga FMN-ja, Shqipëria po mundohet përmirësoj kornizën rregullatore për ta bërë tregun më tërheqës ndaj investimeve private. And this is key for us and for any Dhe kjo është e pëlqyeshme për ne dhe për çdo investitor të huaj. Është një trajektore e mirë. Menaxhimi të financave dhe niveli të borxhit po i kushtohet vëmendje, gjë që është shumë e rëndësishme. Tension. Bashkimi Evropian ka në plan të investoj 9 miliard euro në vendet e Ballkanit Perendimor, ndërsa pritet të mobilizojë instrumenta të tjerë që kapin shumën 20 miliard euro falë institucioneve si Banka Evropiane e Investimeve, në mënyrë që këto vende të përgatiten për t'u anëtarësuar.